Jemi në ditët e fundit të vitit 2016. Në komunën e Gjakovës vëret një atmosferë festive. Kjo u pa dhe në qarshinë e madhe të qytetit ku frekuentimi nga qytetarët është më i madh. Kafenetë e mbushura tregojnë që në këtë periudhë të fund vitit njerëzit janë mbledhur afër njëri tjetrit, janë më të shoqëruar. E kjo të bën të kuptosh që ka gjallëri në qytetin tonë. Jemi këtu në qendër të qytetit të Gjakovës. Atmosferë festive po mbretëron në çdo anë të qytetit tonë. Të ndjekim disa mendime të qytetarëve se ku ka vendosur ata të festojnë festën e vitit të ri. Si duket është bërë tani më traditë që mbrëmja e parë të jetë me familjen, me miqt, me të dashurit. Këtë vit nuk më duket se do të shkoj diku, për shkak se e ka bërë të veten edhe koha pak a shumë. Ka humbur diçka miqësia, ka humbur gjithçka, mirë po prapë se prapë shpresoj që kudo që të presim të gjithë ne do të jemi të gëzuar me ata që i duam pranë, kurse vitet që po lëm pas ishte disi. Vitit që do të vije, shpresoj shumë që të na sjell atë që të gjitha ludojmë, një fisnikëri më të madhe, një dashuri mes njerëzve, një mirëkuptim, pa ndarje, pa përçarje dhe të jemi më të vërtet unik, sepse vetëm ashtu mund të arrijmë gjitha që po pretendojmë dhe të bashkohemi Evropës së civilizuar. Gjithmonë jemi mësuar që këtë periudhë ta konsiderojmë si ndër më të dashurin e vitit. E gjitha kjo vjen për shkak se familja mblidhet bashkë dhe ndoshta kjo është vetmja festë që na ofron me njëri tjetrin. Në qenë se ka organizime me datën 1 dhe 2, ne kemi në plan në ora 2 me datën 2 me shoqërinë me muzika është e Dermeni, muzikë popullore. Për fatkeq, kur s'pi organizon me 31, kur tamam është festa, po sigurisht si të gjithë presim diçka më të mirë, sidomos nga qeveria e Kosovës, ku ky viti që jemi halan të ka përfundimi. Po mënoj si kuvendi, si qeveria, ju ka shku krejt viti kot. Ne si qytetarë me siguri presim ma shumë prej tyne edhe presim seriozitet ma të madh. Disa nga qytetarët thanë se çdo ditë e vitit duhet të jetë e veçantë. E ata që kanë një profesion të caktuar apo vendpunim shpresuan që në vitin 2017 të kenë suksese dhe të arritura më të mëdha. Unë personalisht nuk veçoj shumë vitin e ri prej ditëve tjera, se domethënë nuk është kurrë më shumë se veç një ndrim kalendarek. Për vitit 2017 presim që të jetë më i suksesshëm se viti 2016, kuptohet me projekte të mira, me gjëra të mira, duke nisë mas pari se është primare teatri i Gjakovës, duke nisë me zbatimin e ligjit për teatrot, duke hap konkurse për vendet reja të punës në teatrin ton, mandej duke fillu me zbatu projektin e vitit 2017 që kemi përgatit, edhe mandej me projektet mia personale cilat janë të nisë prej osa mirë dhe të tjera. Të rinjët janë ata që e presin me gëzim festën e vitit të ri. Atmosfera festive në shtetin e Gjakovës po pëlqejet nga të rinjët. Na sot i na dalë me shoqet në qytet, mua atmosfera e Gjakovës shumë më pëlqen se është zbukuruar më shumë se viteve tjera, edhe shpresoj që viti 2017 jam kur më të lumtur, edhe bota me qenë në paqe, edhe pres më shumë që në Kosovë më ndodh gjëra të mira për këtë qytetarët. Mes tjera, qytetarët ruan që viti 2017 të sjellë më shumë të mira për vendin tonë në përgjithësi, të ketë më shumë vende pune dhe të përmirësohet gjendja ekonomike, sociale e sidomos ajo politike.